Majoranca e re ka rikonfirmuar epërsinë e saj ndaj së djathtës edhe në zgjedhjet e pjesëshme për kryetarët e komunave Dardhash në Korçë dhe Rrethinat në qarkun e Shkodrës. Pas përfundimit të procesit të numërimit të votave, rezulton fitues për komunën Dardhash kandidati i Lëvizjes Socialiste për Integrim Genci Hamullari me 1138 vota kundrejt rivalit të tij Demokrat Gentian Pere, që arriti të marrë 412 vota. Ndërsa për komunën Rrethinat në Shkodër ka arritur të fitojë kandidati i Partisë Socialiste Luan Harusha me 4411 vota kundrejt rivalit të tij Demokrat Ridvan Guri, i cili ka marrë 1402 vota. Falenderoj gjithë komunën Rrethina, mojt djathtë për përjashtim për votën si na kanë dhënë. Zgjedhjet e pjesëshme u cilësuan si të suksesshme nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Gjatë një konference për shtyp, KQZ theksoi se procesi i numërimit të votave në dy komunat ka qenë i pandërprerë, korrekt dhe në përputhje me procedurat e përcaktuara në Kodin Zgjedhor. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në përmbyllje të procesit të zgjedhor vlerëson se aktet nënligjore të nxjerra nga vetë KQZ, si dhe masat organizative për ngritjen e infrastrukturës zgjedhore, së bashku me punën në terren të inspektorëve të KQZ-s, dhe ajo çfarë është më e rëndësishme, korrektësia në zbatimin e detyrimeve ligjore e komisionerëve të niveleve të dyta dhe të treta, pra KZAZ, KQV dhe GNV, ndikuan në realizimin me sukses të zgjedhjeve të pjesëshme të datës 1 shtator. Në zgjedhjet e përgjithshme parlamentare të 23 qershorit, e majtë arriti të marrë 6 mandate në qarkun e Shkodrës, ndërsa e djathta 5 mandate. Ndërsa në qarkun e Korçës, e majtë arriti të marrë 7 mandate, përkundrejt 5 mandateve që arriti të marrë koalicioni i djathtë.